për mua emrat që kanë dalë në televizor. Nuk më lidh asgjë me krimin e rrugës apo me personat dhe emrat e arrestuar nga policia. Kështu është shprehur prefekti Vlorës Besnik Dervishi, i cili ka shtuar se media mund të kryej investigime për këto raste. Për mua emrat që kanë dalë në televizor nuk thon asgjë, janë persona me të cilët unë nuk kam pasur asnjëherë në jetën time asnjë kontakt. Bilas rastësia nuk më ka bërë që t'i njoh këta persona. Ndërsa përsa i përket vlerësimit të krimit të rrugës, unë kam bërë vlerësimin tim, por mendoj që edhe investigimi juaj në këtë rast si një partner mjaft i rëndësishëm do të ishte mjaft i vlefshëm. Një ditë pas arrestimit të Marion Mitros, si personi i cili ka rezultuar si porositës i lëndës eksplozive, vendosur në automjetin e prefektit të Vlorës Dervishi, ardhur edhe reagimi këtij të fundit, i cili ka vlerësuar punën e prokurorisë dhe policisë. Dervishi ka deklaruar se edhe vetë ai është i vendosur për të luftuar deri në palc krimin e organizuar. Unë do të bëj çështë e mundur për të luftuar deri në palc krimin e organizuar, informalitetin e kultivuar dhe të ngritur në sistem. Dhe për të realizuar programin e qeverisë shqiptare në këto dy aksione të jetë të rëndësishme. Unë ka janë dirë gjithmoni sigurt dhe besoj ju nuk keni vënëre asnjë dopsi në punën time si prefekt i qarku të Vlorës. Ndalimi i Mitros u krye në aeroportin Nën Tereza gjatë momentit që ai po largohej nga Shqipëria, ndërkohë që policia ka arrestuar edhe bashkëpunëtorët e tij.